بسم الله الرحمن الرحيم. تندروار شكوس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرسي تاكوهمي نا emisionin ne dhe ata. Në emisionin të cilin e kemi përgaditur enkas për ju të ndëruar shikues, për ju dhe për ne, nga se të gjithë kemi nevojë që të miremi me temat këtila. Ndërsa, porosia kryesore e këtyre bisedave dhe të mbetet që ne të krahasojmë veten tonë në lidhje me disa kërkesa që Islami i ka për neve, disa veprat cilat neve parimisht konsiderojmë se janë veprat mira dhe se kemi nevojë që t'i kryejmë. Megjithatë, nganjëherë në praktikën tonë kemi ngjecje në kryerjen e atyre veprave dhe për të fituar forcë, vullnet, zell, për të frymëzuar, gjithsesi shërbehemi me gjendjen, me praktikën, me veprimtarinë e dikujt i cili ka kaluar para nesh, por në të vërtet veprën e ka bërë si duhet. Kryesisht Islami e promovon një vlerë të përgjithshme e që unë mendoj se shumë madhështore, nga se e gjithë teoria Islame, i gjithaj udhëzim, e gjithajo që Allahu kërkon prej neve që ta respektojmë ose ta kryejmë, do të ishte shterpe, ndoshta do të ishte e pa frymë, pa shpirt, sikur të mos ishte edhe shembulli praktik i atyre njerëzve, të cilët vërtet me devotshmëri, me përkushtim, me sinqeritet, por edhe me shumë sukses i jetësuan ato mësime të Kur'anit, ato porosi të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në jetët e tyre. Madje jo vetëm sa është kërkesa, mirëpo disa prej tyre vërtet edhe u munduan ose u përpoqen, u lodhen që ato kërkesat i qojnë në vend, sa më mirë që është e mundur, duke dhonë maksimumin prej mundësive të tyre, maksimumin prej kohës të tyre, maksimumin e mundit të tyre, që vërtet për Allahot fuqiplot të dalin sa më të sinqertë. Nuk ka gati pore të jetës, e në cilën ne nuk do të duhej të mos them të krahasoheshim me ata. Mirë po, nuk ka pore tjetës e në cilën ne nuk do duhet të merë një mësim për i tyre. Kemi folur në të kaluarën për temat të ndryshme dhe gjithë pjesëmarrësit në këtë emision kanë dhënë kontributin e tyre për aspektet ndryshme të jetës. Sot, gjithsesi, i ka ardhur rradha që të flasim për një vepër, për një gjë e cila në një farë mënyrë është shpirti i Islamit. Fjala është për dhikrin, për përmendjen dhe për kujtimin e Allahut fuqiplot. Për atë për cilën Allahu i madhruar na ka urdhëruar në 10 vende në Kur'an. Dhe ka kërkuar prej neve që nëse vërtet dëshirojmë që lidhja jonë me Allahun, me krijuesin e kësaj gjithësie, me Zotin ton të plot fuqishëm dhe të gjithë mëshirshëm, nëse dëshirojmë që kjo lidhje e jona me Allahun, pra të jetë funksionale, të jetë e fuqishme, të jetë e pashkëputur, dhe ne gjithsesi të ja shohim hajrën edhe të përfitojmë prej kësaj lidhje, atëherë sinjali, impulsi që e mba në jetë këtë lidhje prej anës son është dhikri dhe përmendje e përkujtimi i Allahut fuqiplot. Kur ne e përkujtojmë Allahun, verbalisht dhe praktikisht dëshmojmë se ne atë e kemi në zemër. Praktikisht dëshmojmë se ne atë e duam. Gjithsesi, Allahu i di edhe të fshehtat, edhe të dukshmet. I di gjendjet tona, edhe atëherë kur ne flasim, por edhe atëherë kur përpiqemi që t'i fshehim mendimet tona, ose mendjet tona, ose çfarëdo që mund të arrim të fshehim prej njerëzve, mirë por nuk mund të fshehim prej Allahut fuqiplot. Por, kërkesa e Allahut është që ne atë ta përmendim, që ne atë ta bëjmë dhikër, jo për diçka tjetër, vetëm se në përmjet kësaj realizohet praktikisht ajo që Allahu e ka para pa për drejtësi, ndërsa nga mirësia dhe mshira e ti në kuptimin pozitiv të fjalës e ka paraqitur në ofertën e ti. Nga se është shumë e thjeshtë,
çdo vepër të mirë të cilën e bëjmë, shpresa jona shumë e madhe dhe arsyeshme e argumentuar se Allahu ka për ta shumëfishuar shpërblimin për atë vepër. Përderisa në kuptimin e drejtësisë, nëse e bëjmë një vepër të keqe, Allahu nuk e shumëfishon ndëshkimin për atë vepër. Ndëshkon vetëm aq sa e meriton njeriu dhe kjo është vetëm njëra prej dy alternativave, ku tjetra alternativa është falja. Pra Allahu fal ose ndëshkon aq sa ka gabuar njeriu, ndërsa shpërblen shumë fish më tepër se sa ka bërë mirë njeriu. Për çfarë arsye? Për arsye se Allahu është i mirë. Allahu është i gjithëmshirshëm. Ndërsa neve kemi nevojë për Allahun dhe dhikri, përkujtimi i Allahut fuqiplot, përmendja e Allahut fuqiplot për neve është sikurse ushqimi. Ibn al-Kajimi, Allahu e mëshiroft, rëfen për mësuesin e ti dhe hoxhën e ti i Ibn Tejmijen, Allahu e mëshiroft edhe atë, i cili e kishte traditë e kishte zakon që pas namazit të sabahut të qëndron të ullën në atë vend në cilin e ka falë namazin, duke vazhduar ta përmend Allahun dhe të bëj dhikr në format të ndryshme, deri në një kohë bukur të vonshme të paradites. Dhe pastaj kur ngritej, e ndoshta dikush kishte ndonjë nevojë për të priste për ta pyetur diçka ose për të shkuar për të kryer ndonjë punë ose kështu me radhë, ai arsyetoi, thotë ky është ushqimi im dhe poçse e lë pa e konsumuar këtë ushqim, unë nuk do të mund t'i përballoj, nuk do të mund t'u përballoj obligimeve ditore. Pra ai ushqehej edhe fizikisht, edhe shpirtërisht, edhe emocionalisht, edhe intelektualisht ushqehej me dhikrin, me kujtimin dhe përmendjen e Allahut fuqiplot. Njerëzit nga njerë habiten ose mashtrohen, duke menduar se të përmendësh Allahun, të bësh Allahun dhikër, kjo është një punë e cila kryhet do si do. Në të vërtet, kjo nuk është e sakt. Nga se gjithë kërkesat, nëse i marim ajetet e Kur'anit të cilat flasin për këtë temë, kemi për të pa se kërkesa Allahut fuqiplot është që ne Allahun ta përmendim, mirë po jo ta përmendim pak, por ta përmendim shumë. Për çfarë arsye? Për arsye se këtu diferencohen njerëzit e mirë, të devotshëm dhe të sinqertë, dhe ndahen prej atyre të cilët nuk janë të këtill. Ose këtu ndahen besimtarët prej hipokritëve. Allahu i madhruar i ka përshkruar në Kur'an hipokritët. Dhe ka thënë, wa idha kamu ila salati kamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Munafikët kur ngriten për të falë namaz, ngriten me dëmbeli, ngriten pra me përtaci. Motivi i tyre i vetëm është për t'i parë njerëzit. Nuk kanë motiv tjetër. Nuk e bëjnë punën për hir të Allahut fuqiplot. Ngriten për t'u falur pse njerëzit i shohin, që do të thotë se sikur të mos ishte prezenca e njerëzve, ata nuk do të faleshin. Kështu janë hipokritat. Dhe e përmend Allahu edhe një karakteristikë të tyre, e cila nëse i kemi rregulluar punët me namazin, atëherë kjo e dyta gjithsesi do të jetë shqetësuese për neve. Se Allahu thotë, "Wa la yadhkuruna Allaha illa qalila", dhe ata Allahun e përmendin pak. Pra hipokritat ngriten me përtaci, ndërsa Allahun e përmendin pak, nuk e përmendin Allahun shumë. Dhe për të distancuar, për të dalluar dhe për të ikur prej kësaj praktike të keqe pra të hipokritëve, Allahu i madhëruar ka kërkuar prej besimtarve një gjë më ndryshe. Ai qofti i lartësuar emri i ti, ka thonë, ja e juhel ledhina amenu, udhkurullah dhikran këthira. O ju që keni besuar, kujtojeni Allahun shumë, ose përmendeni Allahun shumë, ose bëjeni dhikr Allahun me një dhikr të madh, me një dhikr të shumët, me një dhikr i cili duhet jetë prezent në të gjitha gjendjet tona, në të gjitha lëvizjet tona, në të gjitha vajtjet, ardhjet, fjalimet e kështu me radhë, e kështu me radhë. Për këtë arsye, është të transmetuar në mënyrë autentike për të dërguarin Allahut Muhammedin sallallahu aleyhi vesellem, se aji kane jëdhkuru Allahe fi kulli ahjani, aji e përmend të Allahu në të gjitha gjendjet e tia. Pra, për këtë arsye kemi sot në trashëgimi, neve na transmitohen, pra,
dhikre, lutje, përmendje të Allahut për çdo gjë. I dërguari sallallahu alejhi wasallam kur ka dalë nga shtëpia ka thënë kështu dhe kështu, kur ka hyrë në shtëpi ka thënë kështu dhe kështu, kur e ka veshur një petk e ka përmendur Allahun në këtë formë, kur e ka zhveshur atë ka thënë kështu, kur ka qenë petku i ri ka thënë kështu, kur ka hyrë në xhami ka dalë nga xhamia, kur ka hyrë në banjo ka dalë nga banjoja, kur është rapër të fjetur, kur është ngritur nga xhumi, kur është takuar me atë që e don, kur është takuar me atë që nuk e don. Duhet të them se po çse e lexojmë edhe interesohemi për jetën e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Kemi për të pasur se jeta e tij është plot e përplot me dhikr. Plot e përplot me përmendje të Allahut fuqiplot. Pse? Nga se ai ashtu sikur se thot transmetuesi, pra e përmendte Allahun në çdo gjendje. Dhe gjithsesi prej tij janë frymzuar shokët e tij. Pastaj prej tyre janë frymzuar bashkohanikët e tyre. Tabenat, ata që nuk e arritën të dërguarin sallallahu alejhi wasallam, por i takuan shokët e tij. E pastaj prej tyre janë frymzuar ata tjerë të kështu me radhë, kështu me radhë. Dhe ne sot kur marrim një libër në të cilin janë shënuara lutjet e dërguarit sallallahu alejhi wasallam, vërtet nuk mund të mos mahnitemi me atë bukuri të shprehjeve, me atë përzgjedhje me shumë kujdes, që për mua gjithë lutjet e dërguarit sallallahu alejhi wasallam janë të mrekullueshme. Ndërsa konsideroj gjithashtu se edhe formulimi i tyre është rezultat i inspirimit dhe i shpalljes, nga se Allahu i madhruar thot për dërguarin e vet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." I dërguari nuk flet me hamendje, ai flet vetëm atë që i shpallet. Dhe kësaj edhe lutjet e tija ishin do e mos pjesë e shpalljes. Dhe e vrejmë se i dërguari Allahut pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në primet atyre lutjeve, përveç që i është drejtuar Allahut me shumë kërkesa, me shumë devotshmëri, me shumë modesti, me shumë përulje, duke e pranuar njëkohësisht madhështinë e Allahut fuqiplot, ai njëkohësisht neve na ka dhënë edhe porosi shumë të ndritura, porosi shumë të pasura, porosi shumë domethënëse që ne të kuptojmë edhe shumë gjëra tjera prej atyre lutjeve. Mirë, po kjo nuk është tema jonë sot. Me këtë desha vetëm të them se i dërguari sallallahu alejhi wasallam e përmendte Allahun shumë. Dhe ai nuk ishte çfarë do lloj njeriu. Ati i ishin falur të gjitha gabimet eventuale që i kishte bërë në të kaluarën, që do t'i bënte në të ardhmen. Ati i ishte garantuar vendin në xhennet. Madje jo çfarë do vendi, i ishte garantuar vendi më i vlefshëm, më i mirë në xhennet. Me një fjalë, të gjitha llojet e privilegjeve dhe ndereve të ndryshme i kishte të garantuara Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, prap nuk rreshte së përmenduri Allahun fuqiplot. Dhe jo vetëm duke e përmendur dhe e lavdruar atë, nga se edhe këtë e bënte sigurisht me shumicë. Mirë, pa edhe kërkonte falje prej Allahut. E kërkon të faljen prej Allahut për gabimet cilat fillimisht i ishin falur. Dhe gabimet e tia nuk ishin gabime si kurse janë gabimet tona. Gabimet e tia thjesht mund të kënë qenë lëshime që ndoshta duke e patur parasysh si e jetojmë ne jetën sot edhe që falirije i kemi dhonë vetës për të gabuar, ato asë do të mund të i vrenim. Me gjithë atë e brenë të ndërgjegjja dhe vazhdimisht kërkon të falje prej Allahut fuqiplot për gabimet e tia. Ndërsa në hadith autentik që ndronë se unë kërkoj falje prej Allahut në ditë më tepër se 70 herë, në verzion tjetër më tepër se 100 herë. I dërguari sallallahu alejhi wasallam pra, me mëkatet e falura dhe i garantuar, kërkon të falje prej Allahut më tepër se 100 herë. Këtu ne duhet të ashtrojmë një pyetje. Ku jemi ne në raport vetëm me këtë pikë, vetëm me këtë aspekt? Nga se e kemi temën ne dhe ata. Ku jemi ne? I dërguari sallallahu alejhi wasallam nuk ka gabuar gabime të rënda. Pastaj ka kërkuar falje shumë. Është falur shumë gjatë natës derisa i janë entur këmbët. Dhe kur është pyetur për këtë ka thonë, "A nuk do të jem unë rob falëndërues?" Ndërsa ne kemi prirje, kur them ne, njerëzit e rëndomtë dhe me shumicë dëgjojmë këtë fjalë sot prej disa njerëzve të cilët e kanë keq kuptuar thelbin e islamit, thonë
Po, për çfarë arsye të shkoj unë të falem në xhami? Unë nuk kam bën ndonjë gjunah që të shkoj edhe që Zoti të më falë. Këta njerëz gabojnë kur mendojnë kështu, për arsye se së pari, namazi nuk është për të falur mëkatet, namazi është për të kryer obligim ndaj Zotit. Namazi është për të ushqyer shpirtin, namazi është për të investuar në të ardhmen tonë. Dhe kësisoj, një njeri i cili nuk e falë namazin, nuk e ka problemin thjesht vetëm se une e kam zemrën e mirë, nuk ja dëshiroj të keqen askujt, nuk bëj keq, përpiqem të ruhem e kështu me radhë. Jo, këto janë fjalë shterpe, këto janë fjalë të thata dhe të pafrytshme. Realiteti është se ne kemi nevojë për të mbajtur dhe mirë mbajtur lidhjen tonë me Allahun fuqiplot, në mënyrë që ajo lidhje të jetë shumë funksionale dhe në mënyrë që ajo lidhje të jetë e vazhdueshme, nga se ne jemi përfituesit kryesor dhe të vetmit prej asaj lidhje. Allahu fuqiplot nuk ka nevojë për neve. Allahu fuqiplot, edhe sikur ne të bëheshim të gjithë njerëzit, të bëheshim sikur njeriu më i mirë, nuk do ta shtonim pushtetin e Allahut. Por edhe sikur të gjithë njerëzit të bëheshin sikur njeriu më i keq, nuk do ta paksonin, as do ta cënonin, as do ta rrezikonin pushtetin e Allahut fuqiplot. Andaj prej kësaj e kuptojmë se ata që kanë nevojë për këto gjëra jemi vetë ne. Dhe prej të dërguarit sallallahu alejhi dhe sellem pra e mësojmë atë porosinë e madhe se derisa ai në atë gjendje, në atë pastërti shpirtërore, në atë fisnikrim të madh, në atë bamirësi, në atë humanizëm dhe prapse prap kërkon të falje prej Allahut fuqiplot, prapse prap gjuha e tij kur nuk rreshte së përmenduri Allahun, gjuha e tij gjithnjë ishte angazhuar me dhikr, atëherë ku jemi ne? Ne kemi nevoj akoma më tepër dhe prej kësaj gjithsesi duhet të frymëzohemi. Sigurisht nuk ishte vetëm ai, ishin edhe njerëzit që u frymëzuan nga mësimet e tij dhe nga jeta e tij. Ishin shokët e tij, sahabët e tij, ata të cilët gjithashtu na dhanë shumë mësime lidhur me dhikrin. Transmetohet prej Muadhi ibn Jabelit radhiyallahu an, se ka thënë: nuk ka mundësi që njeriu të bëjë një vepër e cila do ta shpëtojë atë. Pra, nuk ka mundësi që njeriu të bëjë një vepër e cila në mënyrë më efikase do ta shpëtojë ose do ta sigurojë atë nga ndëshkimi i Allahut fuqiplot, më tepër se sa dhikri, përmendja e Allahut. Dhe e kam pyetur: O Muadh, as lufta në rrugën e Allahut? Ka thënë: As lufta në rrugën e Allahut nuk është më e vlefshme se dhikri, përveç nëse njeriu vërtet del me shpatën e tij dhe lufton derisa ajo të thyet dhe ky në fund edhe e sakrifikon jetën e tij në rrugën e Allahut. Thotë: nga se Allahu i madhruar thot, pra Muadhi e citon tani ajetin që është pjesë e ajetit 45 nga kapitulli Al-Ankebut: "Wala dhikrullahi akbar." Vërtet përmendja e Allahut ose dhikri i Allahut është gjëja më e madhe. Pra është gjëja më e madhe, është gjëja më fantastike, është gjëja prej cilës njeriu mund të presë më tepër mi shpërblim, nga se edhe refleksionet e këtij angazhimi, e këtij aktiviteti, sigurisht që janë të shumë anshme. Një njeri i quajtur Ebban, kishte qenë shoqërues i Uthmani ibn Affanit, radiallahu anhu. Uthmani ishte khalifja i tretë i muslimanve, një njeri i përgëzuar me xhennet, një njeri jeta dhe veprimtaria e cilit vërtet ishte shumë, shumë madhështore dhe shumë domethënëse. E kjo Ebani transmeton se e kam dëgjuar Uthmani ibn Affanin duke thanë: ai i cili thot në fillim të ditës dhe në fillim të natës, pra në mëngjes dhe në mbrëmje: Bismillahi alladhi la yadhurru ma asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Thot ai i cili e përsërit këtë dhikr 3 herë në mëngjes dhe 3 herë në mbrëmje: Bismillah alladhi la yadhurru ma asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Çdo të thot me emrin e Allahut, me të cilin nuk ka mundësi që të bëj dëm ndonjë gjë, qoftë në tokë apo në qiej, nga se Allahu është ai i cili çdo gjë dëgjon dhe çdo gjë sheh. Thot Uthmani, ai i cili e përsërit këtë dhikr 3 herë në mëngjes dhe 3 herë në mbrëmje, ati nuk do t'i ndodh gjatë asaj dite, ose gjatë asaj nate nuk do t'i ndodh asnjë e keqe. Ebani, që ishte transmituesi i kësaj thënje, e Uthmani sigurisht nuk e kishte qitur prej vetes, e kishte dëgjuar nga i dërguari sallallahu alaihi wasallam, thot: një herë më ndodhi një fatkeqësi. Pasi më ndodhi fatkeqësia, thot, mu kujtua një gjë.
më kujtua se atë ditë nuk e kisha thënë këtë dhikër. Atë ditë kisha haruar pra të thënë Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Harresa e tij mund të ketë qenë me caktimin e Allahut nga se edhe fatkeqësia ka qenë e caktuar e kështu me radhë. Megjithatë ne si besimtar për të ardhmen tonë, derisa nuk dim çfarë ka caktuar Allahu për neve, në mënyrë të natyrshme ne jemi të brengosur që të marrim gjithë masat e mundshme mbrojtëse nga rreziqet. Dhe një mas shumë e madhe mbrojtëse nga rreziqet është padyshim dhikri dhe përmendja e Allahut fuqiplot, e një prej atyre është edhe kjo e cila sapo u transmetua. Ebu Gjafer El Bakir kishte thënë, Rufeja e godet edhe besimtarin edhe jo besimtarin. Pra, Rufeja kur godet nuk ka ndonjë të quajmë, nuk ka ndonjë kriter, nuk do të thotë se është në ndëshkim prej Allahut fuqiplot. Mund ta godet njeriu në keq, mund ta godet njeriu në mirë. Mund ta godet besimtarin, mund ta godet edhe atë që nuk është kështu. Mirë po, sipas këtij njeriu, Rufeja nuk e godet atë i cili vazhdimisht e përmend Allahun fuqiplot. Rufeja pra nuk e godet njeriu i cili vazhdimisht e përmend Allahun fuqiplot. Insistimi i Islamit e përmend edhe më herët ishte dhe vazhdon të jetë që ne ta përmendim Allahun e madhruar sa më tepër, ndërsa shembullin e kësaj realizimit ose jetësimit të kësaj porosie sigurisht e kanë dhënë të gjithë ata cilët e kanë kuptuar një gjë të tillë. Po e përmendin një shembull për Ibrahimin alayhi salatu vesselam, transmetohet se Ibrahimi alayhi salam dhe sigurisht që i takon të jetë i ktill. Ishte i ngjashëm me pejgamberin sallallahu alayhi wasallam, tham pejgamberi Muhammed e përmendte Allahun në çdo gjendje. Edhe Halili i Allahut Ibrahimi e përmendte Allahun në çdo gjendje. Madje transmetohet për te, se thot kur e merrte një kalavesh rushi, e hante rushin nga një kokër nga një kokër. Dhe me secilën kokër e përmendte Allahun. Ndoshta kur donte ta hante thonte bismillah, ndoshta pasi e hante bismillah. Me rëndësi është që me çdo kokër rushi të cilën e hante e përmente Allahun fuqiplot. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e përmendin Allahun shumë, nga njëherë edhe i numronin ato, e numronin pra dhikrin. Ebu Derdaja ishte njëri prej sahabeve që ishte i njohur se kur nuk i pushon të gjuha se përmenduri Allahun fuqiplot, e pyetën njëherë, i thanë, a mund të nga të regosh sa të sbiha i ke ba? Sa herë ke madhruar Allahun gjatë një dite? Thot, gjatë një dite zakonisht e madhruaj Allahun, ose bëjt të sbih 100.000 herë. Përveç nëse më tradhtojnë gishtat. Pra përveç nëse haroj, nuk e di ku kam betur dhe filloj pastaj prej fillimit për të numruar se sa është ajo. Hasani ibn Atiye, njëri prej bashkohanikëve të imam Euzaiut, Allahu mëshiroft, kur e falte namazin e ikindis, nuk lëviste vendet. E falte namazin e ikindis dhe aty rrinte duke e përmendur Allahun, pra duke bërë dhikër, deri në perëndim të diellit, derisa vinte namazi i akshamit. Dhe ishte një dua të cilën ai e praktikonte e cila transmetohet prej tij, një dua, një lutje shumë interesante. Thuhet se ai thonte: Allahumma inni a'udhu bika an ata'azzara bi shay'in min ma'siyatik. O Allahu im, kërkoj mbrojtjen tënde që unë të mos bëj ndonjë mëkat për cilin do ta meritoj ndëshkimin, qoftë në këtë botë apo në botën tjetër. Wa an atazayyana lin-nasi bima yushinuni 'indak, dhe kërkoj gjithashtu mbrojtjen tënde që të zbukurohem para njerëzve me diçka e cila mua do të më bëjë të shëmtuar para teje. Pra të mos bëj për hatër të njerëzve diçka që ata do ta pëlqejnë, ndërsa të njëjtën gjë ti o Zoti im do ta urresh. Këto ishin pra lutjet e atyre njerëzve të mëdhenj. Ebu Hamza, një njeri për generatave të hershme, kishte thënë, është e pamundur të duash Allahun e të mos e përmendësh, dhe është e pamundur të përmendësh e të mos shijosh ëmbëlsinë e asaj përmendje në zemrën tënde, dhe njëkohësisht ajo ëmbëlsi të bëjë ty të angazhuar me atë
e cila është e dobishme për ty. Po e përfundojmë vetëm edhe me një shembull. I kishte thonë Sufjani Gjafer ibn Muhammedit. I kishte thonë nuk ngritem prej vendit pa më mësuar ti mua diçka, pa më treguar diçka. I kishte thonë atëherë unë po të mësoj diçka vetëm dije se fjalet e tepërta nuk bëjnë shumë dobi. Thot porosia ime e parë, nga se i thot do të jap tri porosi. Porosia ime e parë për ty është kur Allahu i madhruar ta jep ty një begati, të begaton me diçka, atëherë thot vazhdo ta falenderosh Allahun për te, nga se Allahu nëpërmjet falënderimit e shton i shton begatitë e veta ndaj robërve të vet. Thot ai ke dëgjuar Allahun duke thonë le in shakartum le azidannakum. Nëse më falenderoni, un do t'i shtoj dhuntit e mia. Porosia e dytë thot është nëse has në vështirësi financiare, duket se të është ngushtuar gjendja dhe situata ekonomike, atëherë thot bën istigfar sa më tepër, kërko falje sa më tepër prej Allahut fuqiplot, nga se Allahu i madhruar ka thonë, wa an istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, dhe kërkoni falje prej Zotit tuaj, se Zoti juaj është falës i madh, yursil is-samaa aleikum midrara, ka për të lëshuar shi të bereqetshëm prej qiellit, o ju mdidkum bi amwalin wa banin, dhe do t'ju forcoj juve ose do t'ju begatoj juve me pasuri dhe fëmi, o e gjaal lëkum gjennatin, o e gjaal lëkum enhara, dhe do t'ju jap juve kopshte dhe do t'ju jap lumejnë të cilët rjedhin. Dhe porosia e tretë, thot o Sufjan, është kur t'kesh frikën nga dikosh, qofta i njeri i pushtetit, qofta i njeri dasha keq, qofta i njeri keqbërës, ose i rrezikshëm, atëherë thot nëse ja ke frikën, thuaj sa më shpesh dhe sa më tepër që është e mundur, la haule wa la quwwata illa billah. Nuk ka gjendje e as nuk ka forcë përveç se me Allahun fuqiplot, për arsye se kjo fjalë është rrugdalja, kjo fjalë është çelësi i të gjitha mirësive të Allahut fuqiplot. Dhe Sufjani normal kur i ka dëgjuar këto fjalë ka thënë, "Mi ke dhënë tri porosi dhe çfarë porosish se?" Të ndëruar shikues, përmendja dhe përkujtimi i Allahut fuqiplot, dhikri i tij është një gjë shumë e madhe të cilën e bën besimtari. E pam nga disa shembuj, ndërsa shembujt janë të shumë, se si e kujtonin dhe si e përmendrin Allahun të parët e muslimanve. Dhe prej tyre neve duhet të marrim shembull, prej tyre duhet të frymëzohemi dhe prej tyre duhet të mësojmë të gjejmë fuqinë dhe vullnetin për ta bërë një gjë të tillë sa më mirë që kemi mundësi. Gjithë një me shpresë se Allahu i madhruar do të na shpërblej për këtë dhe do të jetë i kënaqur me ne. Me kaq edhe i erdhi fundi shoqërimit ton së bashku kësaj radhe. Besim me shpresë se Allahu do të na pranojë gjitha veprat cilat i bëjmë në këtë kohë, do të na mundsojë që sa më tepër të pasurohemi me vepra të mira, ndërsa ju të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen, mbetshin në përkujdesjen e Allahut fuqiplot. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.